Miqtë e emisionit Profil, po takohemi edhe son të bashkë, dhe si gjithmonë do t'ju sjellim intervistat të ndryshme me personazhe nga fushat të ndryshme. Ai po njihet si njën nga kryetarët më korrekt të komunave, duke u bazuar në premtimet që i ka dhënë gjatë fushatave para zgjedhore. Me ne sonte, zotri Begzat Sinani, kryetari i komunës së Kamenicës. Kryetar, mirë se erdhe. Edhe faleminderit shumë që gjete ku më ardhë deri në Gjilan për me bëkët intervjist me njëve. Faleminderit shumë, me knarësi kam përgjith ftesës suaj. Kryetar, a më thonë kryetar i komunës Kamenicës apo i Dardanës? Zyrtarisht është i Kamenicës. Në rregull. Që shke vendosë me hinë politikë? A u ka një moment i caktum kër ke thonë po bona politikan, apo ka shkur rjedhimisht kështu? Jo. Kosova ka një historik, sukur që e ka një historik çdo person. Tani më njerëzit kanë krijuar një biografi në jetën e tyre. Unë si student i vitit 2 të fakultetit ekonomik, duke qenë antar i një i lëvizjes për Republikën e Kosovës, në 86 jam arrestuar me grup shokësh, dhe jam denuar në gjyqin e qarkut në Gjilan për kërkesën e Republikës Kosovës. Mandej me daljen time nga burgu, disi rrethanat janë krijuar që unë t'jem aktiv edhe t'jem zbashku me ata shok që isha në burg, duke pas si orientim dhe qëllim kryesori në rritjen e aspiratës së popullit tim si që është ka qenë në Republika Kosovës. Dhe në kuadrë të këti objektivit nuk jam ndalë, tash në qëse kuptohet koha e kyqës time në politikë, po them, atëherë mund të konsiderohet që angazhimi im rreth lëvizjes popullore të Republikës Kosovës kanë qenë hapat e parë të mi që jam angazhuar dhe interesuar rreth zhvillimeve në jetën shoqërore dhe politike në Kosovë. Sa është i vështirë rrugtimi deri këtu ku je tash? Megjithatë ka sfida, megjithatë ka ngritje, rënje. Bie fjala unë si në moshën më të mirë të jetës, të vrullit të rinor të tjerë, dëshirës për jetë të gjitha, vjen ai momenti kur bie pak sistemi dhe jeni një ambient krejtësisht tjetër dhe nuk është e lehtë. Kjo është momentet pak sa sfiduese si një i ri që ka një kërkesë ose ëndrron diçka për popullin e vet. Mande vjen dalja nga burgu një lloj ngritje, një lloj entuziazmi për të bërë më tepër, për të qenë afër qytetarëve, për të qenë afër popullit e tjerë. Dhe kjo do dhe ka sfidat e veta, ose më mirë të them lëmin janë edhe jetën rinore dhe jetën afër familjes e tjera. Dhe më ka qenë një sfid jo e letë, po e përbalshme, e vështirë. Mëndej ecja, kërkesat e ndryshme me kohën, me kërkesat të vazhdushme të kohës që t'jemi një lëvizje të përgjithshme kundër një regjimi që patëm, edhe ajo të bënin kurajuse paksa. Me kalimin e kohës kalon një koncept tjetër, do me thënës për shëshrin tonë dhe qytetarët e Kosovës, jeta organizuar rreth ushtrisë qilimtare të Kosovës, dhe pak kush mendonte se ja vlen të jesh me një lëvizje që ishin, po them që ishim pjesa dërmuese, rreth 90% e popullatës, e angazhuar në një lëvizje të përgjithshme, dhe krijohet një çështje tjetër që domosdo është sfidë e re. Me kalimin e kohës, pastaj krijon kushte tjera, rrethana tjera, kërkohen, dalin nga vetë gjendja politike, dalin kërkesa tjera, rreth krijimit të institucioneve, rreth formimit të institucioneve, rreth ndërtimit të institucioneve tjerë. Prapë është një sfidë.
edhe e shef vetën njeriu rë shëshëria që sfidohet. Normal që sfidohet në përmjet njerëzve të saj. Edhe këta njerëz kanë marrë një misioni, këta njerëz janë në një mision të qartë, që besoj që a jemi në nivel detyrës apo jo, këte e thonë qytetarë, po ne po bëm përpjekje, ne po sfidohemi për një të mirë për qytetarët e Kosovës, të komunës, për ndërtimin e institucioneve, për forcimin e institucioneve, për funksionalizimin e jetës tonë institucionale. Me ta bo një pytje, në fillim, kur ke fillu më mirë me politikë, a kusht ka përkra ma shumë? Dhe ka pas prej atyre që kanë thonë, jo për se si jeti për politika, nga di që ka kështu? Jo, për nga natyra jem i hapt, paksoj drejt për drejt, po me një vizion qartë, me një objektiv qartë. Në qovë se dje, isha me një objektiv të formimit ose të fitimit të shtetit Kosovës, të Republikës Kosovës, sot jemi me një sfidë të re, me një objektiv shumë qartë, forcimit të institucioneve të shtetit të Republikës Kosovës. Unë pra jam i vetëdijshëm se cili është objektivi im, cili është qëllimi im në angazhimet e mia politike. Thatë se kush shëshëria rrethi, janë krijuar disa rrethana që ke shok, ke përkras, ke bashk mendimtar, ke njerëz që mendojnë njësoj, ke njerëz që kanë ide, ke njerëz që i ki afër, që kanë të njëjtën objektiv, dhe ata janë përkrasit e tu, që dikush duhet jeti pari, dikush, po me gjitha te jemi aty për të realizuar objektivat e tonë. Tash je pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës, a ke mendu me ndru majarë këtë parti? Shqenë, në thash që ka fundi 98 dikun, ishte kërkesë imediate, jo e imja, po e qytetarëve të saj që të balavaqohen me një koncept të ri, me një koncept tjetër për revansh, një sistemi që po tregoj gjithnjë më jashpër ndaj qytetarëve të Republikës Kosovës, të Kosovës. Dhe me këtë koncept tash, unë ju kam bashkangjit këti koncepti dhe besoj që nuk kam gabuar. Edhe ato dita që ju kam bashkangjit Partisë Demokratike të Kosovës, edhe sot e një vjetën mirë, edhe mendoj që ende Partia Demokratike e Kosovës ja vlen që në kuadrët sajt ketë edhe Begzan Sinani. Qka nëse të ofrohet në ekspozitë ma e lartë? Nuk kam mendu. Nuk kam mendu këte... A i kishe lonë kamenicën për në ekspozitë ma të lartë, në nivel që ndronë për flasë? Jo, nuk është qështja që e lo kamenicën ose kam dëshirë dikun tjetër, sepse ambicjet të regova në fillim nuk kanë qenë ambicjet që unë do t'i rrekem qështje së Republikës Kosovës edhe qështja jetike tash se ku është, ku jam unë pas 10 viteve së nuk ka logaritë askush ato. Po problemi është që i qasjes për zgjidhur problemet e ndryshme aty ku je. Tash është koha që e duhur që unë t'jem aty ku duhet, në mesin e problemeve të shumëta që janë ngrumbullu në komunën e Kamenicës, në komunën e Dardanës. Këtu e shoh vetën që të ballafaqohem, që të sfidohem si kryetari i komunës. Komuna Kamenicës është një komunë e skajshme e Republikës Kosovës. Do t'jetë një kryetar shumë i afërt, me investitor, me donator, me duhet i qaset drejt edhe institucioneve qëndrore, qeverisë Republikës Kosovës, për me arrit të përmbush ose të neutralizom kërkesat e qytetarve të komunës e Kamenicës. Këta unë besoj që po e bëj për çdo ditë. Cëla është vështirësia më e madhe të qenit kryetar komunë?
Po, unë them që nuk ka vështërsi ti jesh kryetari komunës. Është vullneti, është energjia, është dëshira, është puna e përditshme që të bën të jesh afër qytetarit. Dhe nuk ka ndjenjë më të mirë se të sakrifikosh edhe kohën, edhe familjen, edhe jetën tuaj private për një qëllim që të jesh afër zgjidhjes së problemeve të shumta të komunës së Kamenicës. A mendon që jetë udhëheq në mënyrë të denjë? Jo. Jo, jo. Kryetar komune të jesh edhe të proklamosh komoditet nuk është e hijshme. Sepse për çdo ditë ke të bëj me problemet e caktuara në sferën e punësimit, në sferën e zhvillimit ekonomik, në sferën e interesimit për të investuar nga investitorë të ndryshëm, dhe ti e sheh që në këtë proces, në këto procedura që janë tash për tash, qoftë në komunë, qoftë në nivelin qendror, dhe ndërlidhja në mes të pushtetit lokal dhe ati qendror, paraqet sfidë në vete, sepse është në mes të kësaj, mes dëshirës, mes vullnetit, që ka një kryetar, ekziston diçka, ekziston një procedurë, ekziston një byrokraci e stërzgjatur rreth realizimit të një kërkese për ato që po bisedojmë. Politikanët shpesh kritikohen, sipas teje, sa janë të besueshëm politikanët? Po kjo çështja e besimit të politikanëve është relative. Varet se... Varet edhe prej individit. Për cilin individ flasim. Në këtë rast flasim jo, për juve? Për mua, unë mendojmë që të përmbushi premtimet e mija dhe në gjatë fushatës elektorale dhe objektivave të mija, jo vetëm gjatë fushatës, por në jetën time, qofta e personale, po jetës shoqërore. Dhe atë unë mendoj që jam në rrugë të mirë dhe jam në rrugë të mbarë me stafin, me bashkëpunëtorët e mi e tjerë që kemë, me qytetarët e komunës e Dardanës, që të përmbushim një pjesë të premtimeve. Nuk mundet as një kryetar të përmbush me përpikri premtimet e dhëna gjatë fushatës elektorale. Këto se i cili edhin, po, ne po bëjmë përpjekje, ta realizojmë atë. Kryetarë, ne këtu ardhëm të fundi pjesës parë emisionit Profil. Zakonisht në këtë pjesë na i pysim Musafir nëse kanë na i kongë që dojnë me transmitu gjatë pauzës. Na i kongë në qapë ose? Po unë nuk do të kisha kërku ndë i kongë të veçantë, vetëm e di që e shkurt e fejza për mua mbetet këngëtarja e privilegjuar, këngëtarja e shënuar, pasi që kur ka dalë atëherë në vrullin e entuziazmit të kërkesave tona, ajo ishte një aspekt moral i ndjenjës së patriotizmit. Dhe unë prej saj nuk heq dorë, nga kënga saj se jone, po nga kënga saj nuk heq dorë. Pra, Shkurt e Feza. Në rregull, transmetojmë një këngë nga Shkurt e Feza e kthehemi pastaj në pjesën e dytë të emisionit Profil. Pas kësaj këngë nga Shkurt e Feza dhe marketingut, unë do të patjetër edhe një janë me i falenderu ata që e mundësojnë këtë emision, janë Red Rain dhe Plexograf, falenderit shumë. Me neve sonte, si që e cekëm edhe me herët, është kryetari i komunës Kamenicës, Zoti Begzat Simon. Zotri Begzat, nga përshkruaj Kamenicën me disa fjallë, qka bëhet në Kamenicë? Qysh janë njerës të Kamenicës? A janë në mikë pritë, so ka zhvillim, so ka aktivitete? Kamenica është një vend i mirë. Rreth 60% e territorit të saj është kodri normalor. Dua të them që ka potencial të mjaftueshëm për zhvillimin e bujqësisë, blegtorisë, domethënë blegtorisë.
dhe ka njerëz të përshtatshëm për komunikim. Jeta është e gjallë, jeta është rinore. Tash nga fillimi i qershorit, domethënë ka mesi i maj të qershorit, bëhet një korzë shkëlqyr prej orës 6 deri ora 12 natës të mbrëmjes, domethënë mbyllet qendra, krijohet një korzë e mirë, një jetë rinore, një jetë që ja vlen të jesh në kamenicë. Aktivitetet rinore, falë drejtërisë për kulturin edhe sport, është e mbushur me një agjend të caktuar, dhe marrë në konsiderat që diaspora tash veç fillojnë njerëzit tanë që punojnë dhe veprojnë në shtetet tjera të Evropës, janë këtu në mesin tonë, dhe drejtëria për kulturin edhe sport dhe sektori për diaspor janë të gatshëm që të zhvillojnë aktivitetet ndryshme sportive, kulturore, rinore e tjera. So ka perspektiv rinia e Kamenicës? Rinia e Kamenicës Dardanës nuk dalon diçka nga komunat tjera. Është kjo, dhe më thënë, është sfid punësimi, është sfid në vete punësimi, dhe ne po bëjmë përpjekje që të krijojmë kushte bizneseve të ndryshme. Thënë më drejt, kemi kërkesat të shumëta që kërkojnë rrëth pronës komunale e tjerë, ne kemi zhvilluar disa procedura që kërkojnë me legjë në përmjet kuvendit komunal që t'ju mundsojmë biznismerve, investitorve të ndryshme që të investojnë në komunën e Dardanës, dhe këte po e bëjmë, ka shenjat mira që edhe kjo dal nga dar gradualisht me kalimin e kohës të eliminohet, besoj në fuqin e rinis, besoj që ata jenë punëtor. Dhe kemi kriju disa rrethana rreth punësimit në komunën e Dardanës. Besoj që këte dal nga dal pojari. Cili ka qenë suksesi jëtë maj madhë gjatë uveqjes komunës? Ja, më mirë kisha me thënë që me qka identifikona si kryetar tash që në vite. Për post realizimit të projekteve të ndryshme në teren, gjë që duken për çdo ditë, unë dua të identifikohem me një shkollë në fshatin Rogon, Rrugoqicë, e investuar nga Bashkia Evropiane, do më bashkëpunim komuna me Bashkinë Evropiane, me Këshillin Evropës, Komisionin Evropian, që kalon fondin prej 1.100.000 dikon tjetër, dikon më tepër se 1.100.000, dhe një proklamim që ka qenën që gati 15 vite se do të ndërtojmë një shkollë në Rogan e tjera, pa e mbylli me sukses. E kam filluar dhe pa e mbylli me sukses. Unë këtu kisha për të identifikuar si kryetar i sukseshëm brenda një viti, po mos të flasim për rrugën Hogosht Lisoc Kapi, që ka është një kapital prej më tepër se 1.000.000 euro. Mandej rrugën Hogosht Poliqk deri te Kulla Kadrizeka. Mandej rruga tjetër Dajkoc Koretin, që është një vlerë 700.000 euro. Dhe projekte tjera 240.000 euro, që është tash veç kemi filluar, Kosova e Bukur, që është ka filluar të realizohet në Berivojës rrëth rregullimit të shtratit të lumit. Tash kur kemi një iniciativë për rregullimin e projekteve madhore kapitale në Hogosht, rrëth kanalizimit, ujësielësit, rregullimit shtratit të lumit e tjerë, po them që jemi shumë aktiv dhe besoj që suksesin nuk ka më mungu deri ashtu si që ka mungu deri më sot. Vlen të theksohet që ishin ju për çdo ditë atë që unë kam thënë që do të korrigjoj nga mandati i kaluar, do të korrigjoj në punën time të më të tjeshme, është rreth shpenzimeve të panevojshme. Marë parasysh karburantet, dreka zyrtare, reprezentacion dhe telefonatat ndryshme, karburantet për shfrytëzimin e automjeteve e tjera, këto i kemi zhvogluar minimum.
paramendo vetëm për një vit 2014, mos krahasoni me buxhetin e Gjilanit, ose me një buxhet tjetër. Ne veprojmë dhe punojmë brenda suazave të buxhetit të mundësive buxhetore në komunën e Kamenicës. Rreth 100 mijë euro për shembull janë zvogluar kursy pikrisht nga këto shpenzime. Dhe që unë si kryetar ndihem mirë dhe mund të them, e thash edhe në mbledhjen e fundit të kuvendit komunal, në paraqitjen e raportit financiar të kryetarit 3 mujorin e parë, thash që shifrat flasin dhe raporti flet se si menaxher dhe si ekonomist, po më duket që deri këtu dikon ja kemi arritë. Por përveç sukseseve, çdo komun ka edhe vështërsitë veta. Përveç papunësisë që është vështërsia më e madhe gati që ballafaqohet çdo kryetar. Cila është vështërsia më e madhe që ka komuna e Kamenicës tash? Tash duke marrë parasysh mundësitë buxhetore që ka Republika e Kosovës dhe komuna e Dardanës, brenda këti rrethi, ne mundohemi të realizojmë premtimet e dhëna. Kjo për mua është sfida dhe vështësia kryesore. Pra, mbyllja me sukses e komunës, ish komunës, do më dhënë derin në vitri, derin dhëtor 2015, do tjetë sfid për mua si kryetar, vështërsi do më dhënë, sfid. Mbyllja me sukses e palestrës sporteve, që është fillu në 2006, e që unë nuk kam qenë kryetar, do t'ishte sukses i kryetarit tanish. Regullimi i stadionit të qytetit, rrëth 135.000 euro, do t'jetë sfit për kryetarit. Regullimi i urës në topanis, do t'jetë sfit për kryetarit. Regullimi i kolektorëve ose trajtimi i ujrave të zeza Kamenic, Dardan, Koretin, Topanis, Domarovc dhe vijës tjetër, Hogosht, Shqipashnice poshtme, Rogan, Hodonovc, Domarovc. Do t'jenë këto sfidat kryesore që unë duhet i kry brenda mandatit tim që t'jem prap një kryetari sukseshëm. Vetëm atëherë, kur përmbylli me sukses këto projekte madhore, kapitale, për komunën e Dardanës, atëherë mund them dhe mund t'jemi kënaqur me punën që kam bërë në teren. Për ndryshe, projekte të ndryshme të vogla, që dalin 10.000 euro, 20.000 euro, fonde ndryshme, këto jënë në suazat dhe punës tonë të përditshme, të kërkesave tona të përditshme, asfaltimi i rrugicave, asfaltimi i kandeve të ndryshme, regullimi i qosheve të ndryshme, këto nuk pojquj në atë vistrin e sfidave të një kryetari. Po po them me plot përgjithësi që sfida e kryetarit për kryetarin janë këto. Një që unë vetëm e kam përmbyllë dhe jam në realizim e sipër, një sfidë që në fillim mandatit e kam marrë, ka qenë ndërtimi i shkollës në Rogan. Këtë po e përfundoj. Dhash Zoti deri në shtator, jemi në plan dinamik të ndërtimit dhe besoj që me një shtator do të përmbyllim me sukses këtë projekt madhor. Kryetar, a mendon se je lider ideal? Edhe që është do të me poni lider ideal? Jo, lider ideal nuk ka. Ka të kërkoni, mëse kërkoni pra asë të unë, po unë në them që si menager, si kryetar, si menager i komunës, kryetari duhet jetë i afërt me qytetar, gjë që po e bëj për çdo ditë. Kryetari duhet të ndëgjoj hallet e qytetarve, edhe atëherë ndoshta kur nuk kanë arsye ose diçka, po me gjitha ta ata kanë të drejtë, e jo unë, ata kanë të drejtë, sa ata kanë nevoja, edhe kryetari duhet të ndëgjoj ata deri në fund, do t'i pres t'i ndëgjoj hallet e tyre, shqetësimet e tyre, atë për po e bëj për çdo ditë. Kryetari është në teren, jo në zyre. Në zyre është një pjesë e vogël e punës ti, po flasë për vetë. Punës ti, po më tepër është në teren, edhe atë po e bëj për çdo ditë. Kryetari është i afërt me media që po e bëj sa i përket transparencës, edhe këto besoj që po e bëj,
Kryetari është i hapur në kuvendin e komunës. Unë me iniciativën time, me vullnetin tim, kam propozuar një pike veçantë e rendit ditës që delegatët i adresojnë pyetje ekzekutivit, pra kryetarit komunës, por hir transparencës. Dhe çdo gjë që e bëjmë në mënyrë transparente, të hapun drejt për drejt. Edhe këto po e bëj, dhe nëse shihen parasysh gjitha këto, atëherë mund të themi që si menaxher i komunës deri diku ja kam arrit qëllimin. Ndërsa, nëse flasim sa pse nuk është bër ajo, pse nuk bëhet kjo, ka shumë me bo edhe atë ose këtë, atëherë është çështje që diskutohet. Sa mund kryetari me bo ende më shumë? Aja është çështje që diskutohet. Mirë po, ne duhet ta dim që ne patëm një pauzë institucionale në nivelit qendror, 7 muaj. Ne e kemi mandatin që një vit e 2 muaj, 3 muaj. 7 muaj ka qenë disi jetë e paralizuar institucionale. Cili minister ka pas të drejtë të nënshkruaj një investim kapital me tepër se 1 milion euro? Askush. Nuk ka marrë atë përgjësi. Cili minister ka pas të drejtë me marrë përsi për nënshkrimin e x marveshtje, po se që po dhjumë? Këto nuk kanë qenë. Dhe më thonë, ne paka shumë jemi dëmtu tërthorazi ose direkt me pauzën ose që si që thoshin në vjetet qëndrore ngërqim politik dhe nga ka shkaktu probleme në teren. Kjo pasivitet, kjo pauzë nga ka shkaktu probleme të pari paushme. Ne pëmunohemi dhe besoj që jemi në aktivitet të përdetëshëm që ta kthejmë punën tonë, angazhimin tonë për realizimin e projekteve të ndryshme dhe kërkesave të përgjigjemi kërkesave të qytetarëve në jetën tonë të përdetëshëm. Ti personalisht që ta mërmanja, apo ja vlen kë koalicionit që është borë në qëndër ajo? Jo, mu të jemë shumë hapën. Nuk kam qenë për një koalicion për dhe kë AK. Jo thëmë troqë, nuk kam qenë shefë. Unë kam qenë për një koalicion Partia Demokratike e Kosovës me kryeministër nga radhët e PDK-s dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës që do të ketë një zgjidhje tjetër. Unë po e definoj cila do të ishte zgjidhja kësaj marrëveshje. Po, do të ishte një zgjidhje që do të funksionalizonte jetën tonë politike, institucionale e tjera. Këta sot që shekim situatën, kjo është ndjenje vetëknarësisë. I ke ndëgju nga dy partë, unë takoj PDK-s, po edhe nga radhët e PDK-s, edhe nga radhët e LDK-s, i ke ndëgju si tonë, i kem numrat. I kem numrat dhe ti s'ki që banë. Nuk banë kështë. Nuk banë se s'qonë kërkunë. A me ndonë që kam e zgjohat dheri në fund? Nuk mund t'japë ndoj një prognozë, po shenja t'jonë që nuk di, ka probleme. Ti këthejemi në pyetjeve tona, pa dalë preti. E përmende që e afërt me qytetarët e Kalnicës, a ka ndoj një ratë që mdojsh të ranjo prej ty në t'ka t'ka një kumra pishmën që t'kum vëtu? Por nuk më kanë thonë, po të t'ma thonë. Pse? Ne i kemë 5 vende për marrë një shembë, ne i kemë 5 vende për Zjarfix, që du t'i marrë me shtim funksion qendrë e Zjarfixve në Miqivertës, atje, kronë tjetër, që është marru objekti dhe pritë tash me fillu punën. Tash konkurent jam 170, edhe paramendoj, për 5 vende konkuroj 170, une me 165 komu krish. Ose do të ma thonë, jo krej, po dem dikur se do që thot kretar. Së mujnë edhe ata me bo koalicionën ka 10 me një, me knaq krej. Ose tjetra, për një shërtov të azëm, të dira kryetari. Edhe tash aty një vjen, konkuroj 25, ty me 24, ki mund da mirë. Unë precisht jam i vendishëm për ata. Po, për ata është lideri. Pra të erë nga kemi marë përgjësi, dëbim vendime, kështu dhe ecim. Aja kemi qëllu,
A kemi qëllu, a kemi marrë një vendim të arsyshëm apo jo, vlerësohemi pas 3 viteve. Në rregull, kryetar, ardhëm kështu edhe te fundi pjesës dytë. I kemi edhe disa pyetje për pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit Profil. Kësaj radhe na zgjedhim një këngë të cilën më transmetu. Shpresoj që kam të pëlqejë ajo. Kthehemi pas pak në pjesën e tretë të emisionit Profil. U kthyem kështu me pjesën e tretë të emisionit Profil. Do të patjetër edhe njëherë me falëndëru ata që më mbështesin këtë emision, dhe Drejnë dhe Leksograf. Sot tri kryetar, po shkoj direkt në pyetje. Po. Sa ka konkurencë mes kryetarëve të komuna? Apo jeni miq mes vete? Jo, jo, ne jemi kolegë, kolegë. Kryetarët e komunave kalojnë mirë. Ne jemi kolegë. Dhe kemi një komunikim të ndërsjell. Është vërtet që ne i takojmë partive të ndryshme politike. Po. Po ne çdo herë që takohemi, asnjëherë nuk i akceptojmë çështjet e partive politike ose përkatësisë partiake. Ne kemi të bindur që bisedojmë temë. Tema e bisedave tona është sa herë që takohemi është probleme të ndryshme në komunë, probleme të ndryshme në komunë dhe ballafaqimi me to, mënyra e qasjes nivelin qendror, realizimin e projekteve, këto janë temat që ne i diskutojmë si kolegë, si kryetarë të komunave. Po i them që kemi pa të rastin të jemi bashkë në bie fjala në Bullgari, që kemi qenë në tramat kryetarë të komunave, në Turqi, po ashtu kemi qenë në 9 kryetarë të komunave, mandej prapë në Turqim Bursa, kemi qenë diku 9 kryetarë të komunave, me asociacionin e komunave, dhe temë bosh çdo herë ka qenë në çështja e procedurave byrokratike, çështja e ligjeve të ndryshme, dhe organizimit tonë jetën komunale e tjerë. Nuk ka pas aspekte, po në shakoa, në shpoti, normal, që bohën ato pak biseda e tjera, po esenca e kur është biseda serioze, gjithherë i kemi në fokus bisedat rreth funksionimit të komunave, komunës e tjera. A ka raste që bashkëpunoni për zgjidhjen e ndaj problemit për bashkët që e keni si komuna? Po, kemi bisedu, bie fjala, kemi pas takim me kryetarin e Gjilanit, Lutfi Aziri, dhe Sokol Halitin, kryetarin e Vitis, këtu në Gjilan, dhe me pa mundësin e bashkëpunimit rrëth projekteve të regionit të Gjilanit. Me kalimin, besoj që këtëre ditëve, ne do të përpilojmë një list projektesh që do t'jenë në enkas të lidhura me anëmarav. Do t'i adresojmë qeverisë së Republikës Kosovës me qëllim të realizimit të projekteve tona të përbashkëta regionale, të anëmarav. Tu është bashkëpunimi të mënë që e kemi diskutu. Si komunë, a meni ma shumë ndim financiare ose kështu prej qeveris, apo prej këtyre shëqatave të jashtit e kështu që ju ndimoj me realizu projektet? Jo, na kemi një bashkëpunim të mirë deri më tani me qeverinë Republikës Kosovës, ministrat, dikasteret e ndryshme. Po, edhe nga ana e donatorëve të ndryshme, nga investitorët të ndryshme. Po e përmendë një shemëll me kecin, bjefele me kecin. Tash ne kemi aprovu në mledhin e fundit në lokacioni ku do të vendoset një traf, dhe edhe në kamenic, po edhe në Hodonovës, fshatin Hodonovës e tje, që do të investojmë tërsisht në ndrimin e rrjetit të rrymës elektrike, shtyllave, telave e tjerë, me kabloj, këto gjëra që shkojnë, rrëtë 265.000 euro. Nuk kështën vetëm qeveria Republikës Kosovës që ne kemi qasje në realizimin e projekteve ndryshme, po edhe jashtë domenit të qeverisë Republikës Kosovës me donatorë, investitorë të ndryshme e tjerë.
pëse të ndroj temë pak. Këtë qeni akuzum, jesh poli pa fajshëm. Si pas te, pëse ka arderit e ato akuza? Rivaliteti politik në Kosovë është shumë jashtër. Ka njeri pa matën, ka njeri pa arsyshën. Dhe mundësia e eliminimit të oponendve ose të rivalve politik shkon në skaj shmëri. Kjo është që po e dëmton një moshin pak edhe tjetës tonë politikë edhe aktivitetit tonë politikë. Një kundështarë jimi dheri djeshëm ka bo disa akuza, mi ka dhe adresu prokurorisë speciale një vetë në Prishtinë atje, edhe i ka marrë shumë gjërat të shqetsuse, ka mërita këta akuzë e tjera, dhe unë përballem me një trup gjykus nga e Uleksi, dhe dali tërsisht i pafajshëm. Një proces gjyqësor që ka zgjatur dikon 2 muajit, dhe dali tërsisht i pafajshëm. Unë si mos dali pafajshëm, bie fjallë kur kam ndihmu një rast, me ndihma, njerëz me nevoja të ndryshme, kam ndihmu, kam përkra shtresën, më të lënë anash të jetës sonë, të donë. Edhe ajo ka qenë një akuzë që i ka keq përdor, i ka marrë për vete, kësi gjërat bajate. Përdeqë, edhe pa e marrë një shembull. Në 2008-ën ka ndodhë një rast tragjik të këni, në 2009, një rast tragjik në Karaqiev të Ermërmer, ku një fëmi e pëson nga qendër në zemë. Edhe unë si kryetari i komunës kam marrë me stafin aty me i hjek ceremonit fetare. Edhe ushqimin edhe gjitha ato, vlera tërsishme ka qenë dikun 650. Po unë nuk jam marrë me ato, është marrë zyrtartë jam marrë me ato, gjitha. Edhe aja fakturë shkon në prokurorinë speciale, dhe unë akuzohen për ate. Edhe kur marrë gjykatës ja spjegoj se qëfar rasti ka qenë, edhe gjykata nuk ka marrë dokumentacionit komplet, po e kanë marrë me të meta, dhe më kanë mungu dokumentacionit. Edhe une e bëj krejt, lëndën edhe e qoj dokumentacionim për katë se kompletoj edhe e dërgoj atje, bim por qëta. Dhe më thëmë, këtu po them edhe njëherë jetë ajo, ka njëherë rivaliteti politikë është i vrashtë, i pa përbalshëm. Pse? Se ne jemi eduku në një fry moniste me një sistem një partijak. Ne nuk dojmë rivalitet, ende. Vetëm në jetën e plot demokratike mund të pranojmë, po ka dhe pak ko, mund të pranojmë si aspekt demokratik çështjen e rivalit. Momenti që dikush edhe brenda një subjekti politik del si rival për kryetarë të një dege bje fjara, automatikisht aty në gjallën armisi dhe rivalitetin politik nuk e shqyqojnë si aspekt demokratik, po e shqyqojnë si armik. Kjo është e vrashtë për neve, që në ndodhë. Ju e shini edhe njëtën tonë politike, ta shi kanë 4 subjekte politike, i kanë zgjere të kuadrë të partisë. Momentin që një lider, në thonjë se, një lider, në dëgjënë, që kanë ngritë kokë brenda partisë për të bo kryetari degës, dikun, automatikisht ka mu bo alarmante, që si a i guzon, me mu kundërvyjë dhe me mdor kundër kandidatë, harrojnë që tash është jetë plurale, është jetë demokratike dhe rivalitetet edhe këto konkurenca për të udheqër, për të menagjuar, është i takon një bote tjetër, një bote që veç kemi hy. A ka probleme për të këja branda për branda? Po si jo, pëse jo, ambicjet nuk ndale. Problemet të tila e rivale. Po si i pranojmë këto ambicje, si i pranojmë këto rivalitete. Në që se jem të përgatitur ne si lider, si menager, si lider, që të përgatitur të pranojmë jetën plurale dhe jetën demokratike, ne shumë ma mirë jemi, edhe për nga shneta, edhe për nga ndjenjat e tona, edhe për ushtrimin e tyres, se ti po e pranoj një realitet, rivalitetin politik. Ti ki shembuj sot të shumët, në për partijë politike,
që nuk e pranojnë, nuk e pranojnë në asnjë variant çështjen e qenit rival. Kush kish me qenë udhëheqësi ideal për PDK-n? Në? Për PDK-n. Nivel qendror? Po. Për momentin është tashim thashi. Është tashim thashi, por i fiton 3 palë zgjedhjeve. Zgjedhje, 3 palë zgjedhje, radhazi, i fiton. Nuk mund të thuash që nuk është lider. A e tani më është lider, ka fitu 3 palë zgjedhje. Edhe nuk bëhet fjallë se që ka shupe aty, ose ka bëllshime këtu, ose pas e ka bu aty. 3 palë zgjedhje. Dhe më thonë, këtu bëhet fjallë për 10 vite pa. Të fitimit të zgjedhjeve. Flasin qytetarë, fletë verdikti i poplit, në thoshtë vetëm. Ai se s'po ndokët që përmu në televizor e pja marinati nuk shkojnë të gjëra në politikë. Për momentin është po flasë në kodrë të Partisë Demokratike të Kosovës, është Hashim Thaçi. Të ndrojmë temën. Jeni bashkëshort, jeni baba, politikan, sa është të fështirë me i menagju krejt këto? Si atele dhe me familje dhe me... Po filloj kështu nga fillimi pak. Unë në 86 jam feju. Një muj dit kam qenë një fejuar, kur jam rambur. Pas daljes nga buri, në letëm, jam martuar me të njëjtën, nga pridë më dhëndë. Unë dhije mirë, rratë, me jetën time familjare, me bashkëshortën time. Me te i kam 2 fëmijë, Albionin dhe Arditin. Njëri është në vitin e dytë, fakultetit Dogon dhe Shpedicion, që është njëri orientimi ti dhe i imi, ndërsa Arditi është maturant në drejtimin e farmacis dhe me synimin që tjetë student i farmacis. Kemi një jetë mirë, relativisht mirë, një koordinim, një harmoni familjare e tje, mirë është. Mungon e koha që t'jesh, si kryetari komunës, mungon e koha që t'jesh në familje, po kuptohemi drejt, kuptohemi mirë, gjej ko edhe për familje. Njëtën politike jëm aktiv, edhe shëshërore jëm aktiv, është sukses edhe ndjenje mirë t'jesh menager, ta menagjosh kohën. Ndjenje mirë është që ta menagjosh kohën në familje, në jetën institucionale, si kryetari i komunës, por edhe në parti, në jetën politike, atje ku je. Besoj që ja kam arrit qëllimin. Besoj që ja kam arrit qëllimin, sepse jam në komunë, jam në teren, në realizimin e projekteve të ndryshme, jam në familje, jam në kopshtin tim, jam edhe në aspektet e ndryshme shëshërore në rrethin e tjerë. Nësot pata knarësin që t'jem edhe në mesin e dy kolegëve të me, Qemaj Mustafës, ish kryetarit komunës Gjilanit dhe ish kryetarit komunës Vitis në Gjithvin Arifi. Dhe më thënë, gjej ko që t'i qasëm, t'jem afer edhe atyre njerëse. Për posë familjes, për posë detyrave dhe përgjësive të mija si kryetari komunës, gjej ko edhe jetës politike, po gjej ko edhe për qasjen të kolekte me dhe mishteve. Qka nëse ndër njërin nga fëmijët në një të ardhme, vendosin me hynë politikë? Unë kam preferu profesione që nuk kan të bëj me politikë fare. Pse? Si e marim ne edhe në rrethanat tona, që jesh i kyqur në jetën politike nuk është e lehtë. Përballesh me sfida, me... Jenë shënjestër të vazhdushme. Askush nuk është marrë me mu 4 vite që kam pauzu në shpejtë. Burri mirë, begi, mirë, po shkoj mirë, vëllaj djali mirë, ajo kjo. Momentin që kam arritë kryetar, të bëjmë kryetar e komunës, me njerë fillojnë. Fillojnë ajo është i gjitha. Kjo është realiteti. Fëmijëve nuk javë kësha të dëshiru jetën politike, të mirën me këto, me gjëse
ky i vogli Arditi i bën nganjëherë do pyetje, tamam tamam që shkojnë drejtimin që ky don diçka. Ky don diçka, don me u përzi diçka. Po, si qoj, nuk ja mohoj, nuk ja kufizoj të drejten edhe fëmijëve të mi se me qka më morë. Ma e lejtë është tash. Para me ndo 86-ta, bje fjalla jeta në borë, mandej jeta në regjimin Sërboslav, mandej rrëth ushtrisin darët Kosovës, sfidë, me kalimin e kohës, si ju e kini pa unë miku në këto, i kini pa strukturat të ndryshme ndërkombëtare, organizme ndërkombëtare që kanë pas qasje direkte në jetën institucionale, në jetën politike e tjerë, çdo gjë ka qenë kufizuar. Edhe sot, mirën pak sot, disa vendime, disa çështje, diskutohen dhe vlerësohen në bazë të një bashkëpunimi intenziv me faktorin ndërkombëtar. Bien vendime me nësuarët një bashkëpunimi intenziv që kryhen me faktorin ndërkombëtar. Pra, jeta politike është e vështirë, nuk është edhe e lehtë. Edhe një pyetje para se më arrit të fundi. Sipas juve, cili kryetari i komunës përveç juve natyrisht, është të vleç komunën mas mirë? Jo, unë nuk kam diçka, nuk kam marrë të asë një kryetari i komunës në model që ja vlenë të mirët. Unë e udhëheqi komunën basë modelit tim. Në basë të menagjimit. A me ndonë që të do është mu marrë shambull prej kryetarëve tjerë? Për nuk e them këte, po besoj që ja kam arrit që të kem një qasje, një menagjim të mirë dhe të sukseshëm në komunën e Dardanës. Nuk them që të mirët modeli imi ose të marrë në diken model. Jo, unë kam ndajt me kryetarë tjerë, kryetarë komunash e tjerë, shumë problemet ndryshme, se cila komunë ka specifika dhe veta, i ka dalimet e veta, orientimet e veta, problemet e veta. Nuk kom pa ndo një kryetar që unë mund të marrë shembull. Nuk kom pa. Pyetja e fundit, a ke mendu me lanë politikën? Deri sot e ekzistojnë problemet në jetën tonë shoqërore edhe politike, besoj që duhet jem aktiv, po këta vendosin qytetarët e unë. Në rrasë se qytetarët dinë se si tonë mjaftë, atër më nërë, së dule. Për këte vendosin qytetarët e komunës e Dardanës, Këmërisë. Kryetarë, falemderit shumë edhe njëherë që ka gjithë ko për neve, të ardhëm të fërë. Mënderit qofsh, falemderit shumë, shumë falemderit. Juroj sukses. Falemderit shumë.